Endrit, shumë prej njerëzve kur na takojnë thotë, po pse agjëroni kaq shumë? Pse lodhni veten tuaj? Pse agjërimi? Po, a ka nevojë Zoti me nejt 30 ditë ose 29 ditë pa bukë dhe pa ujë? Pra pse agjërimi? Si mund ta kthejmë këtë përgjigje? Të falenderoj për pyetjen sepse herë pas here ndodh edhe për namazin, ndodh edhe për zekatin, ndodh edhe për vetë Islamin, në kuptimin pse punoni ju kur është feja e Zotit dhe Zoti e përhap fenë e tij dhe e ruan fenë e tij. Allahu xheleshanuhu e prezanton veten e tij që atributet i ka pa kufi. Atributet i ka të plota. Edhe në Kur'an, po edhe në hadithe, hadithe kutsi, po edhe profeti Muhammed alayhis salam në hadithet e tij. Por edhe pse na e përmend Allahu këtë detaj, për të na thënë se ja ejuhan nas antumul fuqara ila Allah. Pra o ju njerëz ju jeni nevojtarë dhe të varfër për Allahun xheleshanuhu. Allahu është Ghaniul Hamid, Allahu xheleshanuhu është ai i pasur dhe i vetëfalënderuar. Për të na thënë se këto punë që bëni ju i bëni për veten tuaj. Pse? Se ju jeni të dobët. Ju keni një amanet dhe një barrë, do ta çoni në vend. Ju vetvetiu nuk keni takat, sepse jeni krijesa. Ju duhet të lidheni, pra ju duhet të karikoheni, ju duhet të furnizoheni. Po patjetër. Dhe të lidheni me kë? Me krijuesin tuaj, pra me rrjeti elektrik ka nevojë që të lidhet me burimin që të ketë energji elektrike. Edhe njeriu që të funksionojë. Po. Edhe njeriu që të realizojë qëllimin e tij, ka nevojë që të lidhet me Allahun xheleshanuhu. Jo se Allahu ka nevojë për të. Ne kemi nevojë të realizojmë amanetin tonë, të jetojmë si robë të Zotit. E falim namazin, jo se ka nevojë Allahu për namazin, por kemi nevojë ne. Sepse do të realizojmë amanetin për të jetuar me dinjitet. A agjërojmë Ramazanin pse? Që të kalisim pikërisht këtë problematikën që e paskemi. Kush është problematika? Që s'kemi aftësinë apo s'kemi forcë për të hequr dorë nga e keqja. Madje s'kemi forcë për të bërë mirë. Ka prej njerëzve që nuk kanë forcë për të bërë mirë. Patjetër. Kush është sekreti? Kalitja nëpërmjet agjërimit, kalitja nëpërmjet adhurimeve. Dhe në veçanti në muajin e Ramazanit nëpërmjet agjërimit të Ramazanit nga mëngjesi deri në darkë. Pra gjithçka, për t'iu përgjigjur pyetjes tënde, gjithçka bëhet e bën njeriu për veten e tij. Allahu s'ka nevojë për asnjë gjë. Por ne kemi nevojë për këto adhurime dhe është rahmet dhe duhet ta falënderojmë Zotin pafund që na i ka sjellë këto adhurime. Një muaj ti edukon veten tënde. Një muaj kthehesh tek vetja jote. Një muaj ti reflekton me veten tënde. Një muaj e kupton që ti je krijesë e Zotit. Një muaj e kupton sa i dobët që je. Kur vjen iftari, një fjalë mezi pret atë ushqimin ose ujin për ta. Pa ky është njeriu në fund. Dhe prandaj Allahu xheleshanuhu të thotë ja ejuhel insanu ma garrake bi rabbikel kerim. O njeri, çfarë të mashtroi që t'i kthesh shpinën Zotit tënd? E të thuash, po mirë, se po unë s'kam nevojë për këtë, s'kam nevojë për atë. Ti natyrshëm je krijesë e dobët, ke nevojë. Dhe lum për atë që në atmosferën e Ramazanit ka forcë për t'u kthyer tek vetja e tij, sepse kështu arrin tek devotshmëria dhe devotshmëria na thot profeti Muhamedi alayhis salam në hadith, që devotshmëria me Zotin, pra shkurtimisht të jetosh me Allahun çdo sekondë të jetës tënde do thotë se ti të kesh mundësi të mos e lësh veten tënde mas dore, por të bësh vepra të mira dhe me të tjerët. Patjetër. Madje një nga përkufizimet e dijetarëve thotë që takua do thotë mbrojë, mbrojtje nga zjarri i xhehenemit. Të ruash veten nga zjarri i xhehenemit, që do thotë Ramazani, ky muaj i madh, e shton që njeriu të ketë këtë devotshmëri dhe madje siç vjen transmetimi që 10 ditëshi i fundit është largim nga zjarri i xhehenemit apo. Jo? Profeti Muhammed alayhis salam në një hadith në kontekstin e asaj që thatë edhe ju, thotë agjërimi është mburojë. Është mburojë. Agjërimi është kështjella mburojtëse e njeriut nga zjarri i xhehenemit. Zot rujna. Që do thotë e keqja dhe zjarri i xhehenemit në një krah. Në momentin kur njeriu agjëron, ai lartësohet. Dhe Allahu me mëshirën e tij e fut tek banorët e xhenetit. Pse? Sepse ka arrit që të kontrollojë veten e tij, ka arrit që të frenojë veten e tij, ka arrit që të mirës t'i thotë mirë, të keqes të keqe. Se çfarë thotë profeti Muhamedi sallam në hadith? Kur vjen muaji, kur hyn muaji i Ramazanit, pra në fillim të Ramazanit, një zë thërret. O ti që do të bësh mirë, afro. O ti që do të bësh keq, largo. 10 ditëshi i fundit është falje dhe largim nga zjarri i xhehenemit. Pra largohen po, emrat e agjëruesve nga zjarri i xhehenemit. Ky është një privilegj dhe një motiv, po dhe një mesazh nga Allahu xheleshanuhu për njeriun për të thënë që ti ke nevojë për agjërim, ti ke nevojë për adhurim, ti ke nevojë për namaz, ti ke nevojë për Kur'an, ti ke nevojë për gjithë këto që t'i kam bërë unë obligim, sepse vetëm kështu ke mundësi që të jetosh si rob i Zotit dhe mëkëmbës i tij dhe në natyrshmërinë tënde dhe pastaj të, për, të pret shpërblimi, xheneti dhe kënaqësia e Allahut xheleshanuhu. Indrit, Zoti të shpërbleftë për këtë trajtesë. Amin. Kënaqësi e madhe të jem me ju edhe në këtë episod. Dhe të shpresojmë që të gjithë ne në këtë muaj Ramazani të arrijmë këtë devotshmëri që Zoti i Madhërishëm e ka vënë si qëllim të këtij ajeti kuranor dhe inshallah dalim njerëz më të mirë mas Ramazanit. Amin. Amin. Allah shpërbleftë dhe kënaqësi. Faleminderit shumë.